Falëndrimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi dhe selavati të qofshin mbi të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman, vazhdojmë me porositë e radhës cilat na vijnë në surët El-An'am. E para porosi ka qenë kryem detyra tona ndaj Krijuesit, ndaj Allahu Gjellëshanuhu, a i cili na solli në këtë jetë. Detyra e dytë ishte cilëmi mirë me prindrit, ata cilët ishin sebep që një vetë jemi këtë jetë. E treta, që të ruajmë racën njërzore. Wala taqtulu auladakum min imlaq, nahnu narzukukum wa iyahum. Pra mos i mbytni fëmijët e juaj nga varfëria. Ne ju furnizojmë juve dhe ata. Dhe radhës vjen, wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Dhe mos ju afroni imoraliteteve, jo, po të gjithave. As haptas e as fsheftas. Këtë fjallë, në këtë porosit, katërt, ulemaja ka thonë se është e përgjithshme. Gjithë shka që është imorale. Po ka pri dietarëve cilët kanë thonë se kjo ka të bëje pikrisht për pandeshmërinë. Ka të bëje me zinan. Dhe këtë e kanë komentuar me një ajet koranor tjetër, ku Allahu Gjellëshanuhu ka thonë, wala taqrabu zina, mos ju afroni zinas, innehu kane fahishatan wasa e sebila. Sa jo ka qenë, pra është fjala për pandershmërin, imorale dhe një rrugë e keqe. Pra, përveç e duhet ta kursejmë kësë rasër njërzore, pra mos t'ja cenojmë jetën e tjetrit, për cilëm neve folëm javën e kaluar, ishte fjala për evlat, për fmit. Për shfar do arsyje? Qoftë arsyje për disa që kanë menduar se nëse kanë femrat e shpia, ajo u asil turpin, marën, edhe tjetë kanë menduar që ta kenë një planifikim familjen e tyre. Se po i pate 5-6, vdesish edhe ti me ta. Po 1-2 e bësh një jetë luksoze, një jetë të qetë, një jetë mirë. Pra, pa më parasysh, për çfarë arsye nuk lejohet që të marrim jetën e qoftë vajza jo, apo fëmijë cilët përzihen në familje apo hanë me neve. Po këtu nuk ndalet me kaq neve ta të kujdesemi për rasën njërzore, ta ruajmë ata. Kjo shkën edhe ma gjanë, edhe ma larkë. E kjo është ka Allahu Gjellëshanu në ka thonë në këtë ajet, wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Dhe mos ju afroni imoraliteteve, as haptas, as fsheftas. Sepse nuk mjafton neve veç të kemi fëmijë në botë. Por, Allahu Gjellëshanu u kërkon këtë jetën tonë, ta kem edhe një regullë. E aja është, se kur ta shofim një fëmi në rrugë, ti themi është i filanit. Edhe kur ta shofim një babë, një njërit madhë në rrugë, ti themi është baba i filanit. Pra mos ju afroni imoraliteteve, se pasojat janë këto sa që nga këto ndysira që ndodhin, nga imoraliteti, nga prishja e nderit, nga kurvria që ndodh, që i kemi shoqërinë tonë, përzihen pasardhësit. E fatkesisht, sa njëri i thot një fëmijë të shtëpia e vladit jem, ai nuk është i tij. A kemi?
Edhe ai e trashëgon ato hiç pa u kon evladi i tij, pasuri i tij në gjithçka. Pra nuk është vetja kursim jetën, ta qesim dritë. Ta shofim. Po edhe ta e dim i kujt është. Prandaj Allahu xhallahu ka thënë: "Wala taqrabu." Edhe prej mrekullive të Kur'anit është se Allahu xhallahu për disa gjëra na ka thonë që mos t'ju afrohemi. E nuk na ka thonë mos e bëni. Se janë disa gjëra të cilat kur njeriu arrin deri në nakt për me kryat veprim, nuk mund me nalë më. Nuk mund me nalë. E një për tyre është edhe zinaja. Pra Allah xhallahu dhe të mos ja qen rrugt për me shku atje. Pra mbyllja me kohë. Sepse është zinaja ajo e cila kur njeri i afrohet, nuk ndalet. Ka njeri që mund t'i afrosh alkoholin, të jep shishën për krevi. Ha? Mund t'i afrosh pasuni me korruptu, të jep këftyrës. Ama kumrin të femra, është ajo që ka pejgamberi alihi salatu vë selam, në ka tërhek vrejten në ka thonë, fitne matë madhe, sprovë matë madhe për meshkuj, për e lëmë femrën. Nuk ka sprovë matë madhe. Pra ton ka thonë pejgamberi alihi salatu vesselam, me një vend ku vetëbohët një mashkull dhe një femër, i treti i tyre është shejtani. I treti i tyre është shejtani. Nuk ka femër që del në rrugë, në gjyrosët e pafurmosët, vetëm se thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, e shoqërojnë ato dy shejtan, jo një, po dy. Për që ato edhe është ma lehtë me bën një akt tillë se sa tjerat. Pse? Se çdo herë shejtani qëndron kryet kësaj vepre. Edhe ato me të madhe. Po shohim femra po del, e në gjyrosët e pafurmosë me dy me ton po dalin. Dhe ajo që Allah xhallahu na thot në Kur'an, mos ju afroni. Ka të bëjë këto se të marrim preventivat. Gjëra të cilat na bëjnë neve mos smrim deri te ai akt, se kur të mrishmë nuk ka. Cila janë ato? Nëse të kalumën ka qenë, ta shohësh në rrugë, t'ja bësh me sy, ose ti bësh me gojë, folësh, ndaj fjalë t'ja qesësh, ta provokosh, ta ngasmosh, tashmë nuk është ajo. Tashmë gati kush në rrugë s'ja bën me sy, edhe ty ben fol. Po kanë dalë tash mjete tjera. Shumë ma lehtë se sa që kanë qenë ma herët. Ato janë këtë teknologji e sotit ku ka rrit, i ka sjell njerëzit deri në ato, në atë shkallë, sa që burrit ta trajton gruan, jo të gjindën tritë për më martuë. E gruja ta trahton burrin në përmjet qëfar këtyre gjëra që i kemi set sot neve në dorë. Atër ku është halli këtyre? Këto gjëra cilat Allah xhallahu kanë në nështru njëriut, ja kalon në dispozicion ti, ti përdor për të mirat e tia, ti përdor vetëm për hajr. Pra nëse hysh në internet, të hysh vetëm për hajr. Dhe ti mbyllish gjitha dyrt ku të qënë interneti për me mërit e kjo ndytësirë që ne, për cilë neve po folim. Edhe normal, nuk ka gjën që Allahu xhallahu ndalon këtë Kur'anin, as pejgamberi alayhi salatu vesselam, e që është e mirë për neve, ai po na ndalon. Jo. Gjithçka që ka ndaluar Allahu xhallahu dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam është e dëmshme për ne. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Ka thënë Allahu xhallahu për Resulullah sallallahu alaihi wasallam, u lejon atyre të mirat dhe u ndalon të këqijat. Nuk ka gjë që Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë mos e bën këto, ajo është e mirë për neve. Jo. Gjithçka që ka thonë Resulullah sallallahu alajhi wasallam mos e bën, ajo është e dëmshme për neve.
edhe është për veçorive të këtij ummeti ton, që Allahu Gjellëshanuhu ka ndaluar për ne vetëm dëmshmet. Edhe pse e drejt, ekskluzive, e Allahu Gjellëshanuhu është që aj në ndalon neve mos hani mishviqi, edhe u kry. Ti në haje prap, për s'ka dëmbre që s'ka kur gjonë mishviqit maj, mirë, se. Po që të ndalon? Po është veçuri dhe nimeti Allahu Gjellëshanuhu për këtë ummet, që ka ndaluar vetëm dëmshmet. E dëmët e kësaj njënë shumë ta. Pra ndaj edhe, edhe djetartë ka përmend, po ne jemi ata që i shofi mas mirë të njëtën tonë. Njëtën tonë. E para kësaj është njëri ju të vrapu mas epsheve. Për ngopjen e tyre, kanë haru martesën. Kanë haru martesën. Dhe ata që kanë vrapojnë non stop për t'i ngopë ato, kur nuk martohen. Sa ata nuk ngopën me një, por ka t'ja shesyni. Prandaj një problem që s'po martohen, këtë problem që s'po martohen e kanë edhe vetë perëndimi. Kush i lexon lajmët i përcjell, e shef tash është bën një problem në Gjermani, se pensionert po shkojnë rritje, punëtor tri po shkojnë në zvoglim. Arsyeja pse? S'ka martesa. Ku s'ka martesa, vjen pasoja e dytë. Është humbim pasardhësit. Këtë rast njerëzore që Allahu Gjellëshanu kërkon ta rrisim, ta shtojmë, ata nuk e gjojnë. Pra ndaj kanë problema ata me penzione, e kanë me pas problem edhe me shkolla, e na shkum larkë në Gjermani, shkojmë bak nga të pakës. Në Serbi, të këj shqitë tonë. Cilët Allahu Gjellëshanu për i farën, ndalë nga dalë gjdo ditë. Edhe ajo që neve kur i shofim zulumqarin të bo zulum, dëshirojmë që Allahu Gjellëshanuhu t'i hakmirët për atë zulum atina me një herë. Jo. Allahu Gjellëshanuhu e di kohën, orarin, momentin kur më ju hakmar atyre. Nëse të ne lindin 30.000 fëmijë në vitë, të ta 30-35.000 shkojnë minus. Jënë të shku minus. Me një katon për katonëve tyre, ma i ri ju i tyre, fëmija, i tyre, 50 vjetë. Ma i ri ju i tyre, 50 vjetë. Edhe shka, për kanë vjen kjo? Për shka që nuk po martohen. Kanë ku t'ingopin epshet e tyre, dhe s'kanë nevoj për ata. E ta shka ndodhë. Ma shku të martohen. Për njëjtë edhe femna smartohen. I ja kanë synje trojeve shqiptare. Edhe dini që shqiptare, është tu e kemi në për lajme për shofim, po martohen me shkije. Shqiptare, femra shqiptare, po martohen me shkije. Se ato shkina të ku martohen atje? Pa qare me marë ka shqiptartë. Ku? Ata në Kosovë sënë marën. Se na e kemi një mburoj, një mur, mes tyne, edhe nesh. Aja është, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ky mur, që është mes tyne dhe nesh, nuk në le kur të bomi me ta. Po, ka që këtë mur e ka përcen, janë disa që i kemi na, që janë si kur ata. Kanë kryqin. Edhe për ju japin. Edhe për ju japin. E për ndrojnë me emra me krejt ku përshkojnë atje. Kjo është kur nuk martohen. Edhe deshte Allahu Gjellëshanuhu kështu që ne t'jemi kë ymmet Muhammedi s.a.s. kemi fol edhe në gjumon e kaluar që a e kemi marrë njëve mësimet e këti dine se kemi marrë aty nuk pedim përshka kemi bërë këta. Po kryesor janë t'kalumen jemi shtu. Nuk ka pas ma herët 2-3 fmi. Jo, 5-6, 16 fmi. Edhe na ka bo që ne
t'i garojmë atyre dhe t'jesim sot, që edhe mas një kohë t'i kalojmë, e mas një kohë edhe t'i kalojmë, nëse kështu vazhdojt e ne, mushtu, a atje mushduk, po, jo lark. Pra mos martesa, arrin që popuj të zhduken. Edhe këto për shofim që për ndodhë. Pasoja tret, janë smujet. Tash, parmendoni shteti, bolli ka të ngarkesat e veta, me lloj-lloj smuje, është kanceri, është tumori, janë lloj-lloj smuje tjera që i kushtojnë shtetit. Po mas shumëti, që këto s'jon kur gjo, mas shumëti që i kushtan, janë smuje cilat vinë në përmjet këti akti t'jasht litshëm. Me një, me dy, me tre, me dhejt, me një qinë. Edhe shka po bojnë, se na tash po garoj mas kulturës përëndimore. Edhe me të mahnitur mas tyro, ku kanë mrinja ata. Vallaj, ata s'kanë mrinja me faqizilëke. Me punë po, ata këtë duhet me ditë. Nëse shohësh diçka që është e ndërtuar atje, mirë, atje, nuk ka arpi faqizilëkit, ka arpi punës. Edhe t'ja marim që ato, që kanë marra, që kanë arrit ata, në përmjet punës, edhe na shkojmë ka puna, për t'arrit dete ajo që kanë mrinja ata. Po nuk është kusht që, për me mri si kur ata që kanë mri, t'ja u marim kretna. Ne kem një laborator, është këtë dini jo, një islami. Kur t'na vjen një gja e huj nga jasht, e shtim këtë laborator na. Deri t'ja bëjmë analizat fund, qysh për na del. Ma ne e pranujmë neve ato. Po tek e kem hup këtë laborator, shumica e ka hupën, normal që tash mahnitim e neve ka nga ata atje. Qëfar është ajo kulturë e tyre? I qesin e për gazetat e tyre, e këto tonat, shkën i marrin pjatë jeshit, i përkthejnë, se s'kan shka me kalzu këta tonat. I përkthejnë këto, në top list, rekord një femër me 60. Jo smuje, jo sida, ka thonë pejgamberi alihi sëratu vë sëram, me një popull ku për hapët faqizilloku. Kjo aty do për të qënë Allah Gjellëshanuhu murtaja smuje shkatrimtare në mas edhe smuja tjera cilat nuk kanë qenë të pararësit e tyre si kanë pas ato derin vitet të dheta Kosova konsiderohet si vend i sigurt nga sida së shprejk. Mas të dhejtave e këni, kur fillojnë këta tontë me dalë në gërbet atje, edhe me marat kulturën, me thyre korde, fillojnë me artë këni, me prunë. Edhe fillojnë mësa rasti pari, dyti, tretë, ta është më ka bënë s'pinu mërojnë. Pse? Se më bo pjatë. Sa që tash, edhe është e drejtë e gjdo kujna. E drejtë e gjdo kujna me shëriatë. Këto marën men, kush ja jebë vajzë në dikuj jashtë, bëni preashtime, mos shtini krejt me një thes tash, s'po folim për krejt. Është e drejt e tina që ti kërkon një raport mjekut me këshyrë gjendin e ti shëtësore. Po jo vetëm atje, po edhe këtu të ne. Prandaj ka thënë edhe Lemaja, nuk është mare, nuk është turp, me një njëri që se në gjojsh, a i ka mund edhe mu pendue, mashallah, një muslimani miri fort tash është, s'ka lidhe kinë gjami, po, kur t'ja këshysh jetën e tine shë ka pas, ka shku, ka lëviz, së është marë me alyp një raport mjekut, që ti e i pasër jenë regull. Jo, mërë qafë edhe një tjetër. Pra ndaj dhe plës shtete i kanë regullu dhe gjona kështot, në njërë që më sta mërë qafë edhe një tjetër. Smuje cilat nuk i kanë pas ma herët. E ta shte na përshemë më logarisin, aja që shkatërën ma shumë mazë, më thonë njerë që mërë jetrat njerëzve është sida. Për jo farë. Ajo është një sida që i thujnë. Ka smuje tjera që nuk e shtin kategoritë sidës. Edhe ajo fshin. Për nëse nuk e merë jetën kret, i ka pasojat për tanë jetën. Jënë të pashërushme. E sa kushtojnë ato mësnej? Normal se këtë i lache. Ekonomia familjare, e shtetit, e ku ta dim njëve të shka tjera. Shkatron moralin.
edhe qën njerën në mashtrime, trafti, rena, kur njerën në shtrohet, pra, epsheve tia. Shkatron zemrën. Kur nuk është njeri i qetë? Kur nuk është njeri i qetë? Pra ndaj Allahu Gjellëshanu në Kur'an këpër në thëtë për gratë, dhe thotë jo kemi bëhë aty, li të skunu i leja. Për me gjithë rahati qëtësi të ato, të gratë. E nuk ka qëtësi rahati, kur njerë ju e bon pra një gjëtë jashtë liqme. Pasoja tjera jenë edhe këto se njerë ju kur e bon një aktil, duhet me ditë se ka hinë borqë. A ke marrë borxh dikujt? Po. Kemi ja kthy. Edhe zinaja, ky fashizillëk, është borxh. Nëse riu ka hinë borxh, duhet atë borxh me kthy. Prandaj ulemaja në librat e tyre po tregojnë ngjarje e ngjarje. Për, e neve ato vetë vetë i shofim, një njëri i cili u konë du vrapu në djathën e të majtë, ku i ka fëmijët e vetë? A si në të njëjtë? Vallaj njëjtë. Trall jenë ata që kanë pështu, e. Trall jenë ata që kanë pështu. Nëse është për shembull femra vetë, te për e Allah Gjeldeshanu nuk i hakmirat asaj, aja është në veti. Ose tobja pendimi i madhe ati që ka ra, në atë gjyna, e Allah Gjeldeshanu nuk i aqon atë bërë së shpiti. E për të regojnë djetarët, për thënë një rakë kënë gjarje ka ndodhë, një trektari madhë, kishte dy fëmijë vajzë, për një djalë dhe një vajzë. Tash e arritja ti pleshnia, edhe pjale punë të ndorë djalit tina, vazhdoj e tash ti trektinë. Tha dhe po merë rrugë për në shamë me shkuaj. Edhe para se me marë rrugë, për thët djalit vetë për këshilën. Me këshilat të këti dini që i kemi neve. Ruj sytë, ruj e vetin, mos bjerë në gabime, këshilat e baba për djalët vetin. Por, po ndodhë diçka. Baba vetë me vajzë në shpi. Aty njoni, bëgi i shtyrë në mosh, po shetë ujë. Shitës i ujët. Në shpi po hinë. Hinë atë shpi, ku është ai plak, edhe vajza ti. Vajza po pretë të dera, me dalë këshitë si ujët, për është i në ujën mrena, me dalë, edhe me mbyllë derën. Pa i nuk po delë, po pe kapë vajzën edhe pe puth. Baba i vetë ullët atjes, po mërë me lëviz. Thëtë që kjo në shpiteme, së mund me ndodhë, pa u bon dikush i shpisteme, pa e bon i shpisteme, diku jash këta. Edhe pe pre djalin e vetë. Pi thëtë djalit vetë, në rrugë babës për trekti që ke shku, mos ki bon dishka të keqe, pi thëtë jo. Aj po ngull kam, këshur me babën mos ki bot diçka të keqe se së është puna mirë. Aj po thot jo, babës tha diçka na ka ndonë në shpi neve, unë e kur se kumban ato, këshur ti mos e ke ban, po bre tha e kumban. Me një vajzë ta rrugës, njëtë si kurse aj shqit si ujt me motrën e ti. Aja tje, këtu ju ka këthuj borgja, lo pa o këthuj aj. Pi thot baba këti djali. Si kur ti, kishe një ma thellë. Edhe shqit si kish hima fell. Po je nal me aq, u ka nal edhe aj me aq. Pandaj ka thonë Resulullah s.a.s. I'mel ma shiet, kema te dinu të dan. Bën qka të dush, ki hin bërq, ki me pagua. Këtë e në pasojat këtë bot. O la adhabu l'akhirati akbar. Dhe ndënimi i botës tjetër është maj madh. Dhe njëri i menqëm, dhe të mi qitë në shesh këtë gjana. Smuja, ajde e lomë dy njëmë për në madhe. Për në madhe smuja. Për në madhe vajza. Në dhe borgjë nuk ka këthuj borgjë në shpi. Për në madhe djali, ajde, nuk ka këthuj borgjë në shpi. Për në madhe, nashtë, i lomë krejtë ato. Ama azapi botës tjetër, denimi botës tjetër, ajë cili është i pa shkëputëshëm, ajë dorim cili është i pa përbalushëm, i pa durushëm për këtë krije si shemi neve. Ka thonë pejgamberi alaihi salatu vesselam, e dimnive natën e mirajit ka shku,
tha pash disa njerëz, tha këshin Allah Gjellëshani kështi si një minisaj, si minisaj, kryt tha nalt, ingusht, fundit apo zhenohet, tha po djekshin aty. Për pës Gjibrilin a.s. tha për i thëm kush janë këta, tha janë zinaqart i umetit tant. Kjo është që ka parë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. A thua ka ilaç kjo? Ilaçin e ka Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Pra si ishte në Medine, një djalosh, një djal i ri pishkampi thot Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, ja Resulullah, ma lejo zinan. Ma lejo zinan. E pejgamberi alaihi salatu wasallam mësusi këtij ummeti, mjeku i këty ummeti, thuni çka doni, gjitha epitetet e që meriton dikush të ketë në këtë botë ka pas Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Po i thot atina, po. A ja lejon ti motrës tënde? Se Zoti na rujt. Filloi pak mu nxepi mrena. Po nonës tënde? E Zoti na rujt. Po tezës hallës? E Zoti na rujt. Atëherë thot pejgamberi alayhis salam, edhe njerëzit nuk ja dëshirojnë motrës, nonës, hallës, tezës, kështu. Atëherë pejgamberi alayhis salam ja vendosi dorën e tij të ndeshme në gjoksin e këtij djalit dhe i tha: "O Zot, shëroje gjoksin e tij." Thon manena, pra edhe ky djalë që vetë tregon, nuk ka pasur gjallë më të urrejtur në jetën e tij se sa zinaja. Por çit e vetin, nëse po ka çef dikush në hallk, shën që të në shpi, më të ra, më të ndodhë. Pra ndaj, përveç këti ilaqë është edhe tobja pendimi. Pra më shtupim shpresat në Allahën Gjellëshanuhu për çdo gabim që kemi ban. Pra deri sa ato gabime nuk përsëriten. Me boloj, me bon. Pendohu, këtheu, pendohu, këtheu. Pra ndaj, kemi kujdes në tonë se çka po mjellim këtë botë, e mëstaj mëstakorim këtu edhe atje. Pra ndaj kanë thonë për zinon, zinaja është turp që shkatran shtëpi të ngritura. Kem pa njëri me autoritet, punët mirë, gruën, fmit, kara këta, hupi krejt, aj edhe familje ati. Ull kokat larta, deri dje e konë balhapur, kera në këtë gabim, nuk e ki matë kry. Nëzin ftyrat bardhura, bardha, mbyllë gjutën preta, deri dje ke fol, nderi, nderi, imoraliteti, luftohen e këne, kera vetë, mbyllë, sa do orator mu konë, ta mbyllë gjuhën. Rëzën, rëzën njerës të mdhej, me pozita, në poshtërsi dhe në nëshmimin e të tjerve. Pra ndajtë kemi kujdes që mësë hupim ftyrën këtë botë dhe në botën tjetër para Allah Gjellëshanuhu. Lusëm Allah Gjellëshanuhu që këto porosi cilat për i spjegojmë këto gjumë radhazi, ti mundohemi ti qesim në jetë. Nuk ka ardhë Kur'ani që ne vetëm ta lexojmë ato edhe të knaqim edhe të ngojmë shpok në ndikush. Apo si kur roman ta marim ta lexojmë edhe i vëllat të tregime interesante kënë që të jojo. Kurani është një kushtetut, një program jetë e cila në përmjet të ti ne regulojmë jetën tonë. Pra ndaj edhe këto mësime janë plot regula, këto mësime janë plot programe, ti përmbami këtyre programeve të Allahu Gjellëshanu, nëse dojmë të shpëtojmë këtë botë dhe në botën tjetër, wa kulu kauli hadha, wa stakfiru Allahe li, wa lakum fa stakfiru innu gafuru rahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله يقول الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام المسلمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم تقبل شهداء منهم يا رب العالمين اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات عباد الله والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقيم الصلاة اللهم أكبر